Një ditë më parë, Komisioni Europian rekomandoi hapjen e negociatave për antarësim në BE dhe të dy kampet politike nxituan të marrin meritat për këtë vendim të Brukselit. Është një raport ku nuk bëhet fjalë për arritje përfundimtare, sepse Shqipëria sot hap negociatat dhe nuk antarësohet në Bashkimin Europian, po ku bëhet fjalë për progres të vazhdueshëm dhe aq të vlerësuar sa rekomandohet hapja e negociatave. Çdo shqiptar që e lexon rekomandimin e ka të qartë si drita e diellit që është merit e opozitës. Kjo është era e parë që ish-kryeministri Sali Berisha flet për vendimin e Komisionit Evropian. Pasi edhe pse është shumë aktiv në rrjetet sociale të mërkurën, ish-kryeministri nuk bëri asnjë postim për hapjen e negociatave. E ndryshe nga sa kishte deklaruar më herët, se Komisioni Evropian nuk mund t'i hap negociatat pa u plotësuar kushtet, e se çështja e kanabisit mund të ishte një kusht i ri, ish-kryetari i Partisë Demokratike deklaroi se opozita lobojë për një rekomandim pas një kusht. Hapja pa kushte negociatave ishte kërkesë jonë, sepse hapja pa kushte negociatave ishte absolutisht zotimi i forcës sonë politike. Por lideri i majorancës Edi Rama ka theksuar se i vetmi kusht që vjen nga Brukseli është zbatimi i vetingut, i cili në fakt është bllokuar nga opozita. Ky është një kusht dhe një kushtzim që nuk lidhet me këtë qeveri, po lidhet me këta. Sepse ligjin e vetingut e kanë bllokuar këta. Por dy politikanët u përplasën edhe për qëndrimet që kryeministri Edi Rama ka mbajtur ndaj Donald Trump. Çka un kam thënë për kandidatin republikan? Është një shqetësim prej shqiptari, prej qytetari një bote vlerash që quhet familje euroatlantike, prej kryeministrit një vendi si Shqipëria, që s'mund të hesht kur keq trajtohet verbalisht Kosova, kur keq trajtohen verbalisht muslimanët, kur ka i shtrajtojnë verbalisht emigrantët. Nuk ka ngel njëri blerë i shqitur. Nuk ka ngel njëri pa moral. Njëri lidhur koke kam me krimin si Edi Rama të bëj avokatin e vlerë amerikane. Që për e momentit kur Donald Trump fitoi zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara, opozita i përqendroi sulmet e kryeministri Rama për shkak të vërejtjeve që ky i fundit bëri gjatë fushatës elektorale.